Jo, keni gabim. Zoti Basha me gojën e vet ka thënë një gjë, që zoti Berisha nuk është i përjashtuar, është antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, antar i Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike. Do të thotë që ai është pjesë e institucioneve. Tani ku është problemi? Ku është problemi? Zoti Basha nuk ka asnjë kompetencë as për të pranuar mbledhjen e kuvendit, as për të ndaluar mbledhjen e kuvendit. Thjesht unë i bëra me dije vetëm këtë dhe ja bëj me dije përsëri, që zoti Basha mos t'i fryj çështjes së anti-amerikanizmit, një çështje inekzistente në Partinë Demokratike. Dakord për zbrit anti-amerikanizmin. Dhe mos të përshkrojë antarët e Partisë Demokratike me gjëra të paqena. Dakord, por ju thoni do mbledhni kuvendin. Ai thotë unë nuk e lejoj mbledhjen e kuvendit. Ditën e djeshme tha nuk do. Po kryetari i Partisë Demokratike si mund të mos ta pyesni? Ka spektrin, është kryetari, ka autoritetin, ka institucionin në duar me votën tuaj të gjithë demokratëve. Më vjen keq ju a them se jeni e pa informuar, nuk keni fajse se jeni antar i Partisë Demokratike. Natyrisht. Duhet të jesh antar i Partisë Demokratike që të jesh informuar për rregullat statutin e Partisë Demokratike. Në statut Partisë Demokratike thuhet që 1/4 e antarëve të Kuvendit Kombëtar kanë drejt të thrasin Kuvendin Kombëtar. Nuk është vetëm kryetari, pra 1/4. Dhe në këtë moment kjo 1/4 që do thras Kuvendin Kombëtar nuk i merr mendim fare kryetarit të partisë për ta thirrur. Se kjo pikë statutore është lënë gjithmonë që në rast se nuk bie dakord kryetari për ta thirrur, 1/4 ta thras. Kjo është e drejtë statutore dhe nuk ka asnjë lidhje me kryetarin e partisë kjo çështje. Dakord. Megjithatë, zoti Noka, parashikoni përplasje sepse ju i qëndroni ides tuaj duke u mbështetur te statuti i Partisë Demokratike. Zoti Basha nga ana tjetër thotë unë jam kryetari, nuk e thras këtë forum, nuk do të ketë kuvend. Nuk i kërkoj ta thras, e thrasim vetë. Ju e thrisni, merrni një vendim, por ku do të adresoni vendimin e këtij kuvendi? Natyrisht në Partinë Demokratike. Pra, shikoni që do të ketë një përplasje, si e parashihni këtë, ju të po ecni në linjën tuaj, zoti Basha po qëndron në linjën e tij, po shkon kështu. Jo, Mirela, përsëri e gabim. Ne nuk po ecim në linjën tonë, ne po ecim në linjën e ligjshmërisë së partisë, në linjën e statutit dhe tentojmë, kemi marrë, foltoria tenton të bashkoj demokratët dhe jo të përçaj si që bëri zoti Basha me vendimin e tij. Pra, zoti Basha atë që kishte në dorë për ta bërë bëri. E përçau Partinë Demokratike me atë vendim dhe sot Partia Demokratike nuk është më ajo që ishte e para vendimit. Sot Partia Demokratike ka një ndryshim të madh. Ka bazën e partisë, e cila është e gjitha kundër atij vendimi, ka deputetët të cilët janë kundër atij vendimi, por që mbahen nën presion nga kryetari i partisë dhe kryetarin e partisë, i cili është i vetmi që mbështet atë vendim. Ai e ka pranuar me gojën e tij, edhe në mbledhjet e grupit, edhe në takimet e tjera, që unë e dija që baza është kundër, e dija që s'doja t'i fusja në përçarje gjas në strukturën apo institucionet drejtuese dhe prandaj e mora vetë. Pra ai ishte i qartë që asnjë nga organet drejtuese të kësaj partie nuk ishte dakord me këtë vendim. Ka marrë një vendim në kundërshtim me statutin, në kundërshtim me frymën e institucioneve të partisë, sigurisht në kundërshtim me antarësinë. Dakord, ju thatë zoti Basha po ta Dakord, ju thatë që zoti Basha po takon krerë të degëve të Partisë Demokratike. Jo po takon, po thret, për të bërë presion. Dhe e keni informacion, po, më flisni diçka më tej, çfarë informacione keni konkretisht nëse mund të thoni në cilat... Ka disa ditë që ka filluar të thras kryetarët e degëve duke u bërë presion, që mos të jenë pjesë e takimeve, të bëjnë gjithçka për të sabotuar takimet, të frenojnë takimet, pra ai po ju bën presion drejtuesve që ata të përplasen me antarët dhe me strukturat e tyre në bazë. Sigurisht që çdo njëri nga kryetarët e degëve të partisë informon dhe është i bindur që nuk mund të shkojë të përplaset me antarët. Antarësia e partisë, fryma e partisë është kundër zotit Basha. Ai e përçau, ai s'mund ta bashkojë, zoti Berisha po bën gjithçka për ta bashkuar të dhe rruga e vetme e bashkimit të forcës tonë politike që kjo forcë jetë më e bashkuar dhe më e fortë është që të pyetet antarësia, pra vota e çdo antari të respektohet dhe zëri
i çdo demokratit të dëgjohet. Dakor, ju jeni deputet të Partisë Bashkuar dhe për ta bërë fituese. Dakor, ju jeni deputeti i Partisë Demokratike, por jeni më i zëshmi në mbështetje të Berishës që në momentin që mësuat vendimin e zotit Basha për largimin e përkohshëm të zotit Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Jeni i bini ndesh ideve të zotit Basha, nuk nguroni që çdo ditë të shprehni hapur qëndrimin tuaj. Ka reagime nga zoti Basha apo nga kreu i grupit parlamentar demokrat për qëndrimet tuaja që janë mjaft kundrathënëse me qëndrimin e zotit Basha dhe mbështetësve të tij? Mirela, unë jam antar i Partisë Demokratike. Sigurisht jam edhe deputet i Partisë Demokratike. Partia Demokratike është partia e vlerave të lirisë dhe e demokracisë. Demokracia brendshme në Partinë Demokratike nuk mund të frenohet as nga zoti Basha, as nga askush. Pra, kjo është një drejt e fituar në vitin 1990, kur unë ngritëm për të përmbysur regjimin dhe themeluam këtë forcë politike që quhet Partia Demokratike. Ndaj, unë nuk e kam fare as si problem të them zërin tim, të ngrej zërin tim, të them fjalën time të vërtetën. Unë jam një njohës i mirë i partisë, i strukturave, i funksionimit dhe organizimit saj. Duke qenë se jam ndër më të vjetrit aty, e njoh mirë edhe mentalitetin e antarësisë dhe të bazës. Unë di shumë mirë çfarë efektesh të tmerrshme ka pas në bazë ai vendim. Po ju them, nuk ka asnjë rrugë tjetër që kjo parti të bëhet më e bashkuar, më e fortë dhe fituese, përveç se të pyetet antarësia dhe baza e saj. Dakor, dhe nëse, në opinionin tuaj, nëse antarësia kërkon largimin e Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike, ju do të mbështesni largimin e Bashës nga kryetar? Ne nuk është thjesht të mbështesim, ne kërkojmë largimin e Bashës sepse ai është përqarësi parlamentar dhe mund të ketë dhe një kundrathënie sepse ai është kryetari i partisë dhe kryetari i grupit parlamentar në një farë mënyrë. Mirela, të lutem, ai zoti Basha është njeriu që pas 30 vjetësh kësaj force politike e përqau Partinë Demokratike. Kanë tentuar kundërshtarët tanë edhe në 97-2005. Edhe më mrapa që ta përqajnë këtë forcë dhe nuk ja kanë arritur. E bëri vetë kryetari me një vendim okult të marrë natën pa pyetur askëm. Pra e përqau këtë forcë. Duke e mbështetur të gjithë së bashku, zoti Basha nuk ja ka dalë të mund Edi Ramën. Imagjinoni pas kësaj përçarje se sa mund të jetë i aftë zoti Basha edhe ta drejtoj, edhe ta bashkoj, po edhe ta bëj fituese këtë forcë. Shanset për këtë gjë, zoti Basha i ka 0, ndaj ne po kërkojmë që ai të largohet, të jap dorëheqje, sepse kuvendi do ta largojë. Ne po kërkojmë që të largohet sepse forca politike që sot ai drejton është e përqarë prej vendimeve të tij. Ajo ka nevojë të bashkohet dhe përqarë si kur s'mund ta bashkojë. Atëherë që kjo forcë bashkohet, duhet që ai të largohet. Ka mbështetës të tjerë, deputetë të tjerë që ju mbështesin përveç zotit Paloka, ju të dy jeni asnjë deputet nuk ka qenë dakord dhe nuk e ka mbështetur vendimin okult të Lulzim Bashës. Të gjithë deputetët, atë natë që na ka bërë publike, ne ka komunikuar zoti Basha këtë, kanë qenë të dëshpëruar, të mërzitur, sepse çdo njëri prej tyre vjen nga kontaktet e bazës. Vjen nga mbështetja e antarësisë Partisë Demokratike dhe e din shumë mirë. Për të mbështetur Berishën në foltoren e tij, ka deputetë të tjerë përveç jush në mbështetjen e Berishës me foltoren? Më falni lutem. Po. Çdo deputet vjen nga antarësia. Është aty si pasojë e suportit që i kanë dhënë demokratët. Çdo deputet është koshient për influencën, reputacionin e zotit Berisha tek antarët e Partisë Demokratike. Është shumë e thjeshtë. Zoti Berisha është historia e kësaj partie. Zoti Berisha është institucion vete brenda Partisë Demokratike. Është personaliteti i vetëm i Partisë Demokratike dhe i tranzicionit shqiptar që ka patur suksese. Qartë, por a do ketë deputetë të tjerë që ta mbështesin në foltoren dhe në nismën e tij zotit Berisha? Partia Demokratike njeh fitore vetëm në saj të drejtimit të zotit Berisha. Zoti Basha nuk i ka dhënë ndonjë fitore Partisë Demokratike. Dhe ndaj reputacioni i zotit Berisha është
disa fish më i madh se reputacioni i zotit Basha në bazën e antarësisë tek demokratët. Këtë e dinte zoti Basha, prandaj mori vendimin individualisht pa pyetur asnjë. Ka tension në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, për shembull u fol që ju patët një tension me zotin Saljani për shembull. Është një lajm mediatik ky, thuhet që keni patur deri në konfrontim fizik, nuk e di sa e vërtet është. Jo, nuk është lajm. Mirela, nuk është lajm mediatik, ky është një trillim i mediave të Edi Ramës që i shërbejnë atit dhe që përpiqen të banalizojnë thelbin e debatit që kemi ne. E qartë. Po, a ka tension mes përkrahësve të Bashës dhe përkrahësve të Berishës brenda grupit parlamentar demokrat, si është situata? Mirela, nuk ka tensione dhe nuk do të ketë tensione. Basha nuk ka përkrahës. Edhe ata zyrtarët që i ka aty rreth vetes janë të gjithë të qartë që me atë vendim ai ka përshkatuar Partinë Demokratike. Kështu që nuk ka përkrahasit, janë të gjithë të Partisë Demokratike dhe përkrahasit kërkojnë që Partia Demokratike të jetë e bashkuar dhe fituese. A e bën dot Basha këtë kurrën e kurrës më? Nuk e bëri duke qenë më të bashkuar ne. Tani që i ka përqarë PD-n, shanset i ka 0. Kushdo mund ta çojë fitore Partinë Demokratike përveç zotit Basha. E qartë. Foltorja e radhës me zotin Berisha do të jetë në Vlorë apo nuk e keni të saktuar ende? Nuk e dini ende? Në Vlorë, do të jetë në Vlorë. Ditën e shtunë, mos gaboj. Ditën e shtunë, patjetër. Qartë, ju do të jeni i pranishëm si në takimet e mëparshme? Ka si rëndësi, pjesëmarrja nuk ka rëndësi, jam unë, se si jam unë është ai, zoti Berisha do të shkojë të kontaktojë me demokratët vënjat, s'ka nevojë të kontaktojë me mua. Është pa rëndësishme çështja ime apo dikujt tjetër. Ju e pat në Fier. E qartë, ju jeni për largimin e Bashës, por a jeni për rikthimin e Berishës në krye të PD-s? Jam për parimet e demokracisë, për një demokraci direkte që antarët e Partisë Demokratike të vendosin kush do t'i drejtojë dhe kush do t'ju thejtë të kush kanë besim. Kush është ai që i frymëzon sot? A frymëzon zoti Basha? Nuk frymëzon. Frymëzon zoti Berisha. Tirana tregoi ato lagjet të Tiranës për cilat bën takimin. Fieri e patju. Fieri ishte i gjithi në takim. Pse? Të gjithë demokratët, sepse Sali Berisha motivon. Sali Berisha frymëzon. Sali Berisha ditë u theq dhe Sali Berisha nuk i pret mbes antarët e partisë tij.